Ky tregim popullor mbështetet nga Hajde bre veç se që të pruna është lula. O të likë të mrotë e këta gurë. Më kujtojke koha, kur të pritsha te guri. Po ka dalë be Sami se mu dash me ikë babës, se u tutsha po na nxojne, po na vrasin të dyve. Që, pse me na vra, pa si na pajtu tash, a? Po jo bre, veç kisha qef me kujtu kohën kur u tutshëm. A, moj Fexhë, me vetë këtë guri, din me të kallzu jekat e tona. O, guri! Jena bo bashkë me Fexhën, se edhe ti ke vujt bara me neve. A, ti qaq shumë ke vujt që meniherë je martu. Jo, vujt për vujt ka vujt që kjo Zoja, që kurrë menja s'i ka shku për martesë. A bre Fexhë, a s'pate ku me përmend këto sene, veç qëtu a. Po ti e di qysh u kon puna atëherë. Shë, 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 shë. A baba jem qaj? Shë të lypë mërë ata të gurët atje. Shë të bo mërë atje, shkri ta graj sa të ma ngucë mëtrën. O jo, doj se baba jem është, edhe lej se nasha ardhë me thirë se ka bo vaki naj sen te shpia. Zhbani! O jo, doj, mos mi mshel sytë me vra babën, a? E, moj Fexhë, a të kujtohet, kur dalshum te ky guri, ti hënë që qatë nejna, unë e qatë nejna. Edhe veç u këqyrshëm, diqysh na vike keq. Po, valla më kujtohet, po ma mirë i kena pas punë qatë herë, kur veç u këqyrshëm, se kur ja nisëm me fol, shkojshëm rrop e skop, herë mirë e herë keq. Po bre pusi e mal, gjithë me tuti na dol. Bre po na zonë sot, bre po na zonë sot. E valla pa hek ta. Mos një vrit për dresh! Mos një vrit! Mos një vrit! Shës të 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 vrakesh! A, që të vrojmë shlirë. Se edhe me degë këtë guri, gole se kam. Ma te pa ta shkrejën e me degë këtë guri. Po si shkon e shkrume. Qika jem? A që shtu të e nonën tonë me dalë veta? Shih ti, çka do me thonë me këto? Pse qika po dojka me mrujt mua? O babë, hajde shkojmë te dajt se daja ke të të vra. Edhe baba jem mos më shif ma qështu se dajt të të vrasin. Oj qika jem, në po qatë deken për tyne, unë s'kam me dek hiq. Po çfarë vramni këta? Te sot mos e s'më kanë vra, mo as që tut në bili. Kush e dek për juve që ja ti këtu? Po shujo vlla mos fal ashtu se kërkush nuk u dek. Ky u mërzit për mu edhe ardh me m'pa. Aha, hajde shonte të na me bujt, edhe kena me lu bashk kile. A jo, kanë thonë s'bën me orë te të vinë s'parim. Po veç dole hajt e kom të më pronën drejt e mas fegjës. Po, hajde shkoni ju për shpi se shkova une. Ku po shkojnë mëre? A di se që të të lojrot mërë dresh? Të vrash! Ec vllau jem, ec në shpi, ec! Sami, ditën e mirë, Sami. Ditën e mirë, i fegjë. Ec, ec në shpi, ec! Ah, fegjë, fegjë. E, po i mirë të koshtë. Vallaj, drejtar, jo i mirë, po nuk ko ma të mirë. Qërë dhe bravën që e qenë nuk e ko sikur zastovat e Jugosllavisë. Kjo është kerr Gjerman, o drejtar. Këto e ka maru Gjermani. Kur të hypë në to, drejtar, e dilsh në rrugë, është njësoj sikur me hypë në anije. Nuk ke njën për zgjolli. Pe rrit, valdet, ka dole. Qëra, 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 drejtar. Vere i mirë ku ka bre. Drejtar, që të maron Gjermani, Jo pas ato në që bën i be. Jo pas ke ditë. Edhe ngjyrën e ka të mirë. Pa një drejtor kur të punon qysh e the në orë, dhe që bën ling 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 ling. Qysh? Ja, ja, nuk është kjo jo gaz 101 me ndrydh Jo drejtor. pas ke ditë. A di çka ka më të mirën drejtor ky kerr? A din çka është që kjo drejtor? Mercedesi vetëm kerr është në botë që ju ka sill 3 herë botës rreth e rreth. Për që ata e ka nënë 3 sheja drejtor. E që kjo është? I lumi ti, i lumi se çfarë kerri, po një me pas kem ti. E mëre drejtar, a peshe, a peshe çfarë djallit migjës kam, çfarë kerri ka bli, o vallohi si ka një katuni, që ka bli kerr, thirr njoni, thirr tjetri, ku, ku sa njëri shkon s'mund këtë katun, o drejtar, e gëzofsh, e gëzofsh. Faleminderit. Vallaj drejtor, zërë gjinja në velevesh kur derën s'po ma lëshojnë. Vakt e mas vakti, më lajti miku, më lë ky tjetri knej, ai tjetri anej. Njerëz shumë në vele drejtor. E mërë besnik, a e beson një punë që kur po dalë për katon, që po e si po flosin njerëz. O, po thujnë, me një kerr që ka bli besniku, bash nuk ka me to. Ani po thojnë edhe është shumë djalë i mirë, sa herë pe thrrasëm dikun, kur s'priton, na çon sa atje, sa atje. Vallahi drejtor, njeri duhet me bo mirë sa të munet. Se kurr nuk e din se ku të gjinet. O kush, a i ke qitë benzin, mos harro, mos e benzin se thojnë që ky pa benzin nalet, po edhe që të lenë n'udhën najkun, veç thirrëm, i ngjas kije të maj, e bina na bërë. Jo, Valdet, se kushdo që po më thirr, po ma mush me naftë. Shi, a naftash është, a? Po, vallahi, naftash. Po, vallahi, thojnë këta janë të prejshëm, në fyt ju jetë për pjeca. Po, me kush s'këshë me gjithë naj benzin s'najkun? O, Valdet, po ti a di që me naftash ty bën kohë. O, vallahi, nuk ka, a ka, a s'ka, nuk e di unë veç pe shoh ky që po vanohet kur po del në shehër, çka po vanohet që shko kitina, Allah hile kush, a po na çon një ditë në shehër mu, Valbonën edhe Asllanin, hajt kusha jam. Pasha zoti kush kush dush ko me ju çue me naftash. Për zotin! Po vallahi. Besnik, isholla për hajër që ke ble dromën edhe isholla të punon qysh o ma s'miri. Veç për qata thash ta bëj për hajër. Falënderit shumë drejtor. Thash edhe po ecën kata. Falënderit shumë për ti drejtor. Po me bo pahiri najherë më na vyt, më na çu dikun, a na kryn punë? Vallahi drejtor llogaritë se kur më koni yti. Çka të kish nevojë ditë natën këtu jena. E hajde po për të mirë. Inshallah shehorin. Hajde me të mira. Po, ço bo vëlla jam tash. Po ma interes gji, nuk ka ani më qan dikon. Ani. Po mo bre vëlla jam se nashta njeri ka naj zara, naj sene. Do të me bo mirë o Valdet. Do të me bo me me drejtori po bo po, mirë. Po, po se u ti kush apo m'len. Hajde. Çka u bo? Çka ja radi, a ko radi? Vallohi kish radi që kur pja lëshoj zonin nëpër katon, po ma knos zemrën. Që kë? Po vallohi. Hajt hen, ati Allah i lajku. Pse? Veç po kam qef me këshyr, lem me kush, veç të këshyr, hajt. Me këshyr, këshyr, po çka po thonë me bo? Radin. Ku, jo, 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 me shu radin, ja. Ja, ja, ja. Me ma lshu ti mu radin e me ma harqit akumulatorin ato, e tani unë mos me më dhez kerri, e me dhez kerrin shty me më thonë këshia, e ka ble besniku kerrin s'pi dhez. Po t'ja the, t'ja the naftash është. O, batarinë e koshim me rrymë, po ku merr vesh ti more, ku, o, zot, o, zot. Ma marr vesh, jo, vallahi, jo, s'marr vesh, ja marr vesh, ja, si të le bateria qështu, unë i kam kijet, kijet i ngjes, hajt kush, hajt kush, hajt. Hajt kush, ditën e mirë. Kom ble kerr. Se ti veç për kije je. E kam kijet e mi, këj konë janë 200 kije në mrena këtu. Moj ti ata dy. Moj njeri, që s'po dojke ai djalë kurrë me hi mrena mas asaj drame. Ma zi, le që po harxhon shampon për veti, tu u lo vakte mas vakti, po tash edhe kerrin tu e lo, po dojke me na fik. Pos që ta buk, po him pe ha mrena edhe drejt tër të ditën te drama. Po lene ta hjek marokin e grue. Mas do dite hiqet maroki mo. Po ty bë njeri s'te ka hjek marakun hiq, se qatë ditë që u ardhë, i tha nona boll mirë, mos u bo budall e me hyp me shëtit hallkën nëpër të. Prej që u ardhë me at dramë kurrë nalë s'e ka, tu i e njerëz poshtë e përpjetë. E bre grue, kur të thojsha unë e ty, isholla të vjen reni me hyp n'ta, ty t'ardhke mërzi, qe tash. Po vëlla boll mirë e ki, se atë ditë që ke ja bëjke sanisë, Nonës ja kom lon karriken përpara, s'kam ja nxon venin kërkush. A kurrë s'i ra n'men me thon, oj nonë çu të hypi n'kerr e çoj te dajt, që boll marak mu ka bo me shku. Jo de jo, s'ja prin menja hiq. Ty be as mue kurrë s'më ka thonë, hajde bob të hypi n'kerr e shkojna një të pa me dikona, më pa dikush tu zbrit pej kerrit e tu hyp n'kerre. Bile kur kesh një dite me po, Boll ja solla, jam lodhë shumë me zhege, vërcanej e vërsnej, po qysh kurrë goje nuk e çeli, hiq. Jo, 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 mos he anena, zar kjo që u rrit vetën. Hiq bre pes pare se dhe jep me të thonë jo. Hiq nuk huqet, edhe s'merr vesh ky për okulla, ti do të mi thonë veç direkt. S'ja prende, jo. Qysh kurrë s'u kujtu me thonë, hajde nonë, hajde babë, Bile te te mullini të çoj me u shetit e me ju kthye. Pasha zotin, a ditë që kenë sa nije këta. Veç zemra që s'më ka kërsit. Ja bëjke bacë Xhem, babo, babgjysh, kjo është kerri i shpis, na jena robt e një shpije. A knina kurrë s'kujtohet me thonë hyp në kerr baba, nona, edhe plus kejt tentenet ja qita jana nisa që i kum qërruta dy sy për të. Ma bëjke oj nonë, s'është kerri nuse këtu heqi, që kesh ka kërsiti para sa nis, veç s'kisha kam ja mojt. Zemra ke kam kup. Po edhe ti boll bre që qan je konë, që kurrë s'do mu mush men, se boll mirë të lutsha sa ke i ri, qysh ko merre atë leje, po jo baci, s'ka baci leje tash unë para bacit s'e marr, e sot, as ti, as baci. Po bre grue, po, po, na këtë njëherë i kena pos do farenësh, na kurrë s'e kena shkel llovin e madh. Po që, shyqyr po m'duket, djemtë u rritën tash pak, e tash, por nej smuja diçka na gjinën që sajde, na enin te doktori a dikun. O, le të më enë sa jam shnosh, e t'ja di lezetin, se kur të smuna, mo qa di une, u më kapin dhimt e mija përpara, se ka mo qefin e kerrit. Eh, që tash po më vynë sa jam shnosh e, me dal pak e, besa boll qef po kam me dal pak e mu po sa një janë kerr. Marak më ka bo. Si vjen me anë kujt për që. Qu baba? Vllau jem mu s'i kallxo që kesa mija. Hajde shkojmë te furrigi babës pa i kallxu fije për pesë E sheti. Mos i kallxo bre. Shumë shpek. Shumë shpek. Uha. A je lodhë bab? Po qysh lodhet një energji e marrë burë? Ja, Allah, ta ka prunë Zoti, vish energji e rri. A mu jërë, qika jam? Po, bo, po, a u lodhe ti? Ja, ja, ka pak, ka pak. O, bab! Fol more. Kjo motra jonë, i shku te gurt me shamin. U bishnojshin, bab. Pasha Zotin more bab, për pak kesh t'i vra. A një qka more që jam bishnu? Me burrë të vetin o konë, sen marre s'ka bo. Po bab, te guri po të them, te guri. Ti as po don me nja, mos po don me ta çel veshin se ko ke shurdhu. E që marrë ato marrë hajvan. Se pasha Zotin du me bon ty që s'ka bo kush. O bab, unë vish kesh asaj dhe për ujë tani aj. As një sen s'o bo qika jem. Burrë e ki tash. Nuk ka mo ftyra babës, nuk i shkon. Tash, thonë gruja Samis, jo qika e Dullës. O babgjysh, unë e pata qef me marrë babën e me ardhë me nejt. A, jo, jo, me ardhë një herë s'ban, se janë do rene. Le të kryhet sparimi një herë, e toni derën çelë e ka kur don le të vjen, e çka të don le të ban. Po, ça doni me bo ju kur të des baba? Qyre në shpinë të kuj po jetë shpia? Pse, e çka kam unë e bab, çka kam unë? As ti kur shpi nuk e ke kap në shpinë tone, kur s'të kum pa more? O jo bre djali jam, jo, po s'është kollaj me e majt shpinë, o djali. Pse mor me majt, aja vetë rrin, nuk livrit. Çu bre mesa jeme, merre nonën tone e shkoni në shpi. O bab, a shkoj ta bi një kafshore bukë se gjithë ke pas qef me hangër bukë nërhije. A jo bre çika jeme, jo. Po merre mesën e shkoni në shpi, e si të bohet buka, thuj çikës le të del të na lëshon një zo e na vim. Ane. Qyre, merre qit allti, kur të bohet buka gati veç na lajmëron tap, na vina me hongër bukë mejherë. Çu çike. O bab, qysh më na thirr këta pa allti neve? Hajde. Ah, more djali jam. Po qysh me të martu unë kështu, more djali jam, me këto men ty? Qysh, bab, a don mu martu mua? Hajde për hajr, bab. E kur, bab? Ama ke gjetë aj nuse të mirë. Pa i të kqyrë me ta gjetë, po kuj me ja gjetë? A ka me shku edhe te guri atje? Ku? Te guri. Shka me do me bo te guri? Me marrë ujë. Nusen duhet me ta nxonë një herë. A është zërë? Po a zora kollaj, për çka po të them që ti s'ki men? Po, je, po. Me m'ngu mu, bre, djali, ja, me m'ngu mu, e unë e kqyri, e ta gjoj nusen, e trahatoje, ti me i ndrru mat pak, jo me allti, ja, jo, merr alltin i thu, mes vogël, merr alltin e qit allti, kur do më mush man ti, o, djali jam! Veç gjoma nusen që unë e kam me të ngu gjithmonë. Po thua? Po vallaj, veç gjoma nusen. E ngon nusen? Nusen? Ka herë po, bob? Po e ngon si babën? Jo, la babën ma shumë e ngoj. Po e vallaj si e kam kukurri. Po kam me të ngu, qe fjala? Cilën fjalë? Besën. Besën po më jep mu? Po. Nuk të besoj. Ani bob? Nuk të besoj. Ani veç gjoma, pra. A ki qef ti mu martu, kallzoj babës që të. Vallaj për bob shumë edhe qes allti për, për gëzim kështu. Qes unë për ty, jo ti. Veç gjoma, bob. Gjoma. A ma jep alltin ti? Po, bob. A gëzohesh ti? O shumë për bob, vallaj, një allti kam ja dhonë nusës. Për... O, le alltin se nuk bën nusja me allti, o djali jam. A pe sheh, kërkas je as, s'po muj unë me ty mu marrë. Po bob, vetë ma qele temën për nusit tash. Qysh shkoj unë te miku, edhe i thom e kom djalin të madh, të rritur, të meçëm, të mirë, se që ashtu duhet me i thonë me ta nxonë nusën. Po. Po kur të sheh ai ty, shka me bo, marë djali jam. A mundesh ti me rrotullu diqysh me men, mi marrë veten me të mirë, ka dale, besa mi ngu babën e që të thot baba, me hek këto alltia, ka dale, a hiç do me hek kur? Jo bre bob, nashta ndryshoj, ku ta marrë nusën ndryshoj? Bova, ka ndryshu. Robi mirë të ndryshon. Ka ndryshu bashka burrat, edhe ti baba. Bravo bob, e ke qeli temë të mirë. Unë e kom qelë temë me ty, a? Po t'ja thoj, po me ta gjeti nuse. More, unë jam ka du me të mësu diqyshën mujsha me, me ja lyp dikuj një robe me i thonë merre, pusin. Po shko bre, bob, lype, djali i mirë, po, i shpis të mirë, po, me dy alltia, po, tana të mira ti ka, pse mos ma jap nuse naj mu. E, që to dy alltia, mi ki mu, nuse kush s'të. Men man që për të se nuk kanë qef me alltia hallki. Po bob, Ja. unë pa bukë rri, pa këto dyja nuk rri. Hajli kuft, ko ke me ta martu. Ba, po nëse përkon mos, pas ka flejt. Doli jem, doli jem, që ku të rritë është, o Allah, kemi ja shkue, kemi ja, o vllovi jem, e pe mërë qëfar drame kish ble besniki, ku, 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 sy në ta pasha zoti më të metë. Po lebra se e poshë, sen të sish. Sen sish. E pe, e pe, ngë, no, posh një Allah sen, po hatë në të s'kesh, o valloj s'ka faj kë, se balonën m'ja në shu, që të na bërë, këti nuk i duket, masi se ka feqet, sen nuk she, jo, mërë qëfar. Po, boll mirë. Ma mirë kë se ti. Hiq as një tro nuk tani për gru tone. Merr mësim. Ja, ja. Qëtu nuk ka faj Valdeti. Se qyre një mes të kije na kërkush ja ban gji këtu veç na gjinja e shpis. Valla be djali jem, tepër je tu bo masajna. Po ti o bira do me dek unë ja? Që sos është ajo këtu ti një kashore bukë je tu e hongër. Oj non, nuk po m'hahet, se s'e kam për ata. Po s'është tu më hongër diçka. Pse çka të gjetë që sot tu të hongër që tashti? Ai sa ke fegja këtu një bukë nuk dalke e që tashti s'po m'hahet. Allah hila po dhimet. O pasha zoti me kanun të inon, që hët vetë e kap bukën, kap edhe han. Valbon, Besniki, Besniki tha kur dush me kerr ty edhe Valbonën edhe Aslanin, o ka dëni tha nëpër shehër ku m'ju shetit. Ku, Qa ku? po thu bre? Po vallahi, po. Po faleminderit shumë, po hiç nuk ka nevojë, unë mu en bashkë të përpjetë me dramë të Besnikut, se djali e ka bli për vete, për nevojat veta. Shumë faleminderit. Ja ngoni knina. Diqysh do të me ja bo gurit e drunit duhet me i ra e me ba një dramë edhe na. Ku pe din moj që kesh te gurët sot? Posh një zot ti a me fegjen te gurët ke ti që tashti a? Po ta punë që anejna, e i shkon fegja me qike edhe me vlo. E u zatetëm te gurët që aty, Bonëm llaf pak. O nuk thash unë ashtu. Po thash duhet me bo diçka e me i ra gurit e drunit e me bo një dramë edhe na. Se a pe sheh që na vynë edhe neve. Po qa po na vynë, non? Besniki tha sa herë t'ju duhet, veç thirrëm unë ku dush ju çoj. Po çka po të vynë, non, ajo dramë ty? Ty boj non për Samin nuk e di. Veç për burrë tem, tënë ditën e lume mi kallzu, ky apet nuk merr vesh. Ky as njet nuk e ka m'u bo shpi. Kush nuk u bo shpi? Qatë minut që ti ke shkel në qit oborr, unë shpi jam bo. Ani s'je bo shpi. A, qëtu mirë e ko. Jani me Valbon, pasha zotin ti e zoja je. Edhe dramën munësh me bo. Une me bli drama? Jo, vjerra jem, pasha zotin nuk kam pare une. Edhe ashtu paret te nona e madhe. E tash dramen, te nona e madhe me lyp, jo te une. O lej oj nonë. Lej se s'ka nevojë gratë me na ble drama. Ja bojmë diqysh i blejmë na vetë. Kush ju ja bëni diqysha? Po po na. Ja sa të rreni te gurt, beli s'un t'ja keni bo kërqysh. Qështu valla ti mirë. Ishalla kismet. Po, me grue, po. Hajde kësaj do bo? Po, po, hajde, a po. mujte? Hajde, ko mirë të të jo. Mirë se erdhe. Po qysh je nona more? Mirë, mirë, më lasin. A po ngon boba? E po, djalë ju e dini, ky pa mu nuk mundet me najt hiq. Ja. Hiq bre nona e madhe, në me kur s'kum vetë. A po më kallzon qysh i kem rend me dora, kem hiq a jo a? Uuuu, mirë shumë, për mashallah djalë jem. Ma merr menja që kurrë s'jeni konë qështu. Po, për çka ki kasavet ti? Vallah be nona e madhe, jena rritë bajagi shumë si familje. Shyqyr. Shyqyr bofsh. E thash një po që mrenet, ta blejmë edhe na një dromë. Se edhe djemt ty po kanë qef. Mirë e ka Milazimi. Se pasha zotin, na edhe jemi plake, jemi lodhë pak, po edhe kallabllaksin po e me konë. Po, djalë e blejmë, qysh nuk e blejmë, po këqyrni, merrni një dramë t'renë, paket madhe. Sa po thu që i kemi rend me ble dromë t'rena në paketa? Renin e kemi, po ku mi ble dramën që kërkush nuk di, nuk ka leje. E pa pas leje nuk ka me ble dramën këtan. Hiq. Që vallahi, për qëto s'um ka shku menja hiq. Mirë e kije ti se e kisha ble edhe se kisha bo men që s'kanë leje. Këqyre çka pe them. Nuk ka mu ble dramë pa leje në këtë shpi. Nuk kam shtek unë që i bëj gjindt e shpis copa. A u morëm vesh? Valla ma keni mu, Bob. Na morëm vesh me shku me i thonë kësojnë dhe të ishe mirë e ko nona e modhe. Gjithë prej soja ke mojtë. Po mirë e pato Milazim. Këtu kërkush s'paska leje, kush me i gra asaj drome? Po këta pa e ble dromën, qysh më mësue? Se ta kenë dromën e vetë mësuhen se në përabar. Edhe morin lejen tani. Po e vallahi, çfarë të mësumi. Njëherë duhet me marrë lejen tani me i gra dramës. Ah, Milazim Zeza, Milazim Zeza. Je met me i lutë gratë me ble dramë. Ka ikë do më qënë lakë, o, pu, si rekështë. Hajde, valla, bo. Hajde, dhe marrë. Ua çfarë drame. E, Besniku Inxhë Selvi e ka ble. A mune me hyp? Jo, na fëmija s'do të me hyp, veç e kqyrom. E qa është kjo? Kjo është dramë. Qa jeni tu bo këtu? Jena tu kqyr kerrin. Po ma më injë se pe gërritnja. E ti? E kujna je? E Beslimit. Që e Beslimit? Hajt Ingjës, hajt shko te shpia dhe kallzone që Ingjja Selvi ka bo kerr. Hajt, thuj jena bo me kerr edhe na. Që po zotin? E Beslimit prej atje të ardhë ka. U farë fëmi. Besnik, edhe i herë erdhëm unë o gaqim, me ta bo për herë. Ishalla me na thak me non, e t'i çel zoti rrugët e Pa naj të keqe, se jem i gëzu që e ki ble këtë kerr, mos dikoje me të kallëzu. Faleminderit gjyshe shumë, edhe ti te e babgjysh. Prinë e mora bocet. Amin E inshallah. vazhdon me shnet e kalon shumë mirë. Amin inshallah goja ju lumtë për këto fjalë të mira. Edhe me naj nuse të mirë. Ka dal dal dhe në kësmet e gjyshe. Po djalë, ngom, masi koke vetëm. Po. Unë e aga Xhem e kemi bo llaf të bukur moti me shku deri në Gjakovë. Se unë si jom ardhë këtu nuk e mra me shku atje. Jo punt, jo ajo, jo kjo. E na shkojmë edhe me autobus, po po m'dhimet ky, se ky nuk po mundet pak pa qef, se unë në kom mu nis me nonën më dhi atje. Kështu masi e ki ble kerrin, Edhe mi bo sefte, ti nashta nuk priton me na çu mue agën Xhem deri n'Gjakovë. Vallahi bre gjyshe, unë me pritu hiq. Babgjysh, a din rrugën ti për Gjakovë se vallahi nëse pun kurrë nuk e di. Po vallahi, ku me majt men, unë jam konë një herë një me, kur e kom marrë këtë grua atje, po, po atje kom harru, po veç me dikon e gjë. Qysh bre babgjysh rrugën të meq nuk e din, aha, mm, E din nona. E shumë mirë gjyshe. E di nona, unë mu nise në kom nuk mes kërkun. Po, ky vjen, unë edhe ti edhe nisem kismet. Po ky pak pi kiqmes, po. kërlokllat pi dhomin. E qato thash, kerri i madh i gjonë. Po. M'ja marrë një qebe, po. edhe një jastyk, o qa Xhem, O ka Xhem flen shtrihet qaty, unë ula përpara, jo që kom qef, po boll me m'pa tu hi n'Gjakovë, thojnë kom e paska marrë këtë farë djali, shka e paska me t'i kop hasmit rand. Edhe kerrin more e ki të mirë, kurkush s'e ka kënena që si kerri. Po gjyshe? A më i kanë po mi pa djalin, edhe bukur do çika të mira janë aty. Gjyshe? Unë a p'ju çoj n'Gjakovë me nejt a ke këqyr naj nuse se ka po fol diqysh po m'del sikur a? Nuk i dihet kismetit. Na me izën të Zotit pe nisem. Ka të shkojmë ta mush nona me benzin. Krejt. Po gjyshe nuk ka ky benzin, ky është me naftë. Me shka do që e mush ti. Ta mushi unë. Ti dorën n'xhep nuk ki me shti. Shka që thuj qëto. Qata pi du unë. Edhe helbet e këqyrim naj çika, naj zana, tash me hongër e me pi të tëna të mirat janë atje. Po sha zoti babgjysh po m'dalin fjalët e nonës, që i thejke bleje dramën, bleje dramën, që qysh më çelen rrugën të nandë. Po Naftë me qitë jo, me hongër qa dush, me zgjidh çka dush, e nonë hallall të kohë, po mire pas ke pos. E, nona pa tha gjetë një nuse nuk e kom lonë, ti me zbajte, veç nga mu. E gjyshe kur shkojna në Gjakovë, se s'jem kon kurrë i kom ni do farë samunash, as di qysh ju thujnë. Gjithçka ka, sa tavat me mish, apo do samuna me suxhuk, apo do të mirat e Zotit, veç a ki pare. Nona këtu xhepin plot, ty me s'ta ni veç bon me gisht. Edhe ka të shkojmë, me vozit kadale, se unë tutna, edhe tu hec, E shohim rrugën, e i shohim venet e unë e krejt i kallzoj shka janë. Gjyshe, ka po fol, kaq mirë. A mos i ke ra pak pezhmon ma herët me mue, mos je hi n'gjynah naj sen kur... Jo, me nonën, ah, po nashta kismeti, puna e kismetit, po nuk i dihet kur qysh i vje puna. Kur të shkojna në Gjakovë, gjyshe, po t'i çelëm xhamat e kerrit, e po të lëshojna një muzikë gjakovare të lehtë, Oh, oh. Këtë kanë me të këqyrë gjyshe. Po, valla në të më këqyrë. E sa rrim atje gjyshe? Sa dush, ndash rrim gjithë ditën, ndash rrim e flajim nina, qysh t'kish qef ti, unë s'ta prishi, atje kemi vend boll. Edhe për okën gjem edhe ky pa i ra me dalë kërkun. Bili, shkujmë bashkë. Jo, mirë bon, se mo të kemi bo me me shku, eh? që ku jerë kësmeti. Ma di hova, shka ka po, shkrua i madhi. Me shku shkojnë ato në ditën a me bujt, nuk mëj se bëhet marak nona. Nuk i dihet besnik. E dim kur nismi e kur kthehemi kur o kësmet. E, që ashtu kanë thonë. Babë gjështë e u kry. Udhëtarit s'i dihet, hiq me s'po i dërdi. A je me mu? Syni me stremet. O, gjyshe bre. Besnik, po, babgjysh? Kallzona apo na çon kësmet ajo? Vallaj, babgjysh, kur doni jo, unë e ju çoj. Hmm. Hiç s'është problem. A pi sheh o ti njeri? Mjell se kurrë. Na pruni zoti me hype në oborr, me shtripe në oborr. Pa u lodh hiç se në qitë që kajde jo autobusi, jo hyp, jo shtrip. Ti e pash me nonën faqen e bardhë. Që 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 Veç pash zotin me s'i kallzo kërkuj. Veç kur të njën që s'jemi këtu. O, kërë në mama. Ngo qyshe. Hajde, ditën e mirë. Shneta të punavë. E, sa interesant. Qysh është jeta ndrrojnë senet për menjëherë. Që kjo të këka mirëmëngjesi interesi.